Veprat e apostujve, kapitulli 22. Burra, vëllezër dhe etër, dëgjoni tani mbrojtjen time para jush. Por kur dëgjuan Sofrisë atyre në gjuhën ebraike, heshtën edhe më shumë. Dhe ai tha, unë jam një njeri jude, lindur në Tars të Kilikis dhe rritur në këtë qytet të këmbët e Gamalielit, edukuar me përpikmërinë e ligjit të etërve tanë, plot me zelë për Perëndin, sikurse jeni ju të gjithë sot. Unë kam përndjekur këto udhë deri në vdekje, duke lidhur dhe duke dorëzuar në burg burra dhe gra. Sikurse jep dëshmi për mua kryeprifti dhe gjithë pleqësia, prej të cilëve mora dhe letra për vëllezërit dhe shkova në Damask, për të sjellë të lidhur në Jeruzalem ata që ishin atje, që të ndëshkoheshin. Dhe më ndodhi që, kur isha duke udhëtuar dhe po i afrohesha Damaskut, rreth mesit të ditës, paprit pas një dritë të madhe nga qielli vetëtiu rreth meje. Dhe unë rash për dhe dhe dëgjova një zë që po më thoshte, Saul, Saul, përse më përndjek? Dhe unë përgjigja, kush je ti, o Zot? Edhe ai më tha, unë jam Jezus Nazarenasi, të cilin ti e përndjek. Edhe ata që ishin në mua e pan dritën dhe u trembën, por nuk dëgjuan zërin e ati që më friste. Dhe unë thash, o Zot, çfar të bëj? Zoti më tha, qo dhe shko në Damask, dhe atje do të të thuet çfarë të është urdhëruar të bësh. Dhe, mbasi unë nuk shija për shkak të shkëlqimit asaj drite, hyra në Damask duke më marrë për dorë ata që ishin në mua. Dhe një farë Anania, njëri i devotshëm sipas ligjit, për të cilin jepnin dëshmi të gjithë judenjt që banonin aty, erdhi tek unë dhe, duke qëndruar pranë meje, tha, Saul, vëlla, shiko përsëri. Dhe në atë çast, unë hapa sytë dhe pasha të. Edhe tha, Perëndia e tërve tanë të cakdoj të njohësh vullnetin e ti, ta shohësh të drejtin dhe të dëgjosh zën nga goja e ti. Sepse ti do të jesh dëshmitar para të gjithë njerëzve për ato që ke parë dhe ke dëgjuar. Dhe tani të shpret, shohu dhe pagëzohu dhe lau nga mëkatet e tua duke thirrur emrin e Zotit. Dhe ndodhi që, kur u theva në Jeruzalem dhe isha duke u lutur në tempull, mu bën një ekstaz. Dhe pas atë që më thoshte, nxito dhe dil shpejt nga Jeruzalemi, sepse ata nuk do ta pranojnë dëshminë tënde për mua. Dhe unë thash, o Zot, ata e dinë se unë isha ai që i burgosja dhe rria andej këtej në sinagoga ata që besonin aty. Kur u derdh gjaku i Stefanit, dëshmori tënd, edhe unë isha i pranishëm, e miratoja vrasjen e tij dhe ruaja rrobat e atyre që e vrisnin. Dhe më tha, shko, sepse unë do të të dërgoj larg midis kombeve. Ata e dëgjuan deri në këtë fjalë, pastaj ngritën zërin duke thënë, hiqen nga toka një njeri të tillë, sepse nuk është i denjë të rroj. Dhe duke qenë se ata bërtisnin, duke flakur rrobat e duke ngritur pluri në erë, kryeminist urdhëroi ta sillnin palin në fortesë, duke urdhëruar që ta marrin në pyetje duke rrahur me kamzhik, që të merrej vesh për çfarë arsye ata bërtisin kështu kundër tij. Dhe si eshtrin, të lidhur me rripa, pali tha kryeqindësit që ishte aty, a është e lishme për ju të rrinin me kamzhik një qytetar romak ende të padënuar? Kur e dëgjoi, kryeqindësi shkoi e i tregoi kryeministit duke thënë, shikot që duke bërë, sepse ky njeri është një qytetar romak. Atëherë kryeministi shkoi te pali dhe pyeti, më thuaj, a je qytetar romak? Ai tha, po. Kryeministi u përgjigj, unë kam fituar këtë qytetari me një shumë të madhe. Edhe pali tha, kurse unë e kam qysh për lindjes. Me njerë ata që du ta merrin në pyetje, u larguan prej ti. Por edhe kryeministi, kur mori vesh se ai ishte qytetar romak, pati frikë që e kishte lidhur. Të nesërmen, duke dashur të marrë vesh me siguri përse ishte akuzuar nga judenjt, e zgjidhën nga pranga dhe urdhëroi kryepriftërinë dhe gjithë sinedrin të vinin. Pastaj, si e sollën poshtë palin, e nxori përpara tyre.